Kam të ftuar në studio një person shumë të veçantë, të cilin e falenderoj sa herë që i bashkohet të studios time. Do të flasim për veset e këqija, për ato vese që shpesh na dëmtojnë shëndetin. Ku le të kujtojmë që dy ditë më parë ishte edhe dita botërore e zemrës, ku specialistët e shihnin pikërisht duhanin si një ndër shkaqet kryesore që godasin zemrën. Sot fillon muaji i sensibilizimit kundër kancerit, ku sërisht në fakt shihet si shkak kryesor duhanpirja. Megjithatë, kur kemi kaq shumë probleme, lind pyetja: pse duhet ta konsumojmë? Këtë do të na i shpjegoj, ndoshta edhe duke sensibilizuar më së miri, eksperti i shëndetit publik ose eksperti i duhanit, zoti Roland Çuperka. Faleminderit që jam mëngjes me mua. Faleminderit për ftesën. Ndërkohë pyetjen e bëra teksa bëra edhe një parashtrim, ku dy ditë më parë ishte dita botërore e zemrës dhe më pas sot nis muaji i sensibilizimit të kancerit, e po ashtu data 1 tetor është edhe një ditë shumë e veçantë për të moshuarit, dita e të moshuarve. Por pyetja lind në gjithë këtë është, nuk e di nëse keni pikë së pari një mesazh për ditën e të moshuarve, pastaj le të ndalemi tek shkaqet e duhanit. Ide shumë e mirë për këtë ftesë në studio, duke gërshetuar këto 3 ditë të veçanta, si sëmundjet e zemrës kardiovaskulare, njëkohësisht me ditën e të moshuarve dhe me muajin e sensibilizimit kundër kancerit të gjirit, që është aktualisht muaj tetor. Për sa i përket moshës së tretë, është një e veçantë, një ditë e veçantë për mua që t'i uroj një jetë gjatësi dhe një shëndet të mirë të gjithë moshës së tretë në vendin tonë. Mikes time, zonjës Mira Pirdeni, që ka bërë shumë ndër vite për të mbështetur, për të kërkuar politika më të mira për moshën e tretë, do t'i them vazhdo, kërko nga institucionet shtetërore, nga të gjithë politikë bërësit, për të bërë më shumë, sepse ka shumë për të bërë për moshën e tretë. E përshëndesim edhe ne që kemi patur në studio Mira Pirdeni. Dhe të gjithë politikanët, politikë bërësit, kanë prindër. Mos të mendojnë për vetën e tyre që janë diçka më mirë, ekonomikisht, por duhet të mendojnë dhe për ata prindër që nuk janë në kushtet të mira. Pra duhet bërë më shumë për moshën e tretë. Ndërkohë që le të ndalemi tek tematika jonë, për duhanpirjen. Kur ka kaq shumë rreziqe në shëndet dhe është një ndër shkaktarët kryesor në shëndetin e gjithkujt, atëherë pse duhet konsumuar kaq shumë në masë dhe sa e konsumojnë qytetarët shqiptar nëse kemi 1%? Atëherë do ta lidh me këto dy problematika, me kancerin dhe me sëmundjet kardiovaskulare që janë aktuale. Në nivel botëror, 1.25 miliard janë duhanpirës. Në vitin 2000 kanë qenë 1.1 miliard. Pra, këto 20 vite, shifet rritja numrit të duhanpirësve. Ky është shqetësimi i organizatës botërore të shëndetit. Dhe në Korik, kanë nxjerrë një udhëzues se si duhet të punojmë ne me personelin shëndetësor, me profesionistët e shëndetit, në drejtim të trajnimit për të ndihmuar duhanpirësit për të lënë duhanin. Llogaritet që janë 8 milion vdekje në vit në nivel botëror, më shumë se 4.000 janë në Shqipëri, dhe 4.000 vdekje në vit, më shumë se 4.000. Dhe parashikohet që në fund të shekullit, në 2100, do të ketë më shumë se 1 miliard vdekje në vit në nivel botëror. Duke parë konsumin e duanit, prevalencë e pirës duanit, në vitin 2000, kemi qenë me 39%. Në vitin 2000, po. Studimi bankës botërore vjetë, studimi bankës botërore, rezultoj që ne jemi 38.8%. Pra, nuk kemi ullje të nivelit të konsumatorve të duanit. Edhe pse është bërë shumë, du të theksojmë që
një nga pikat më të forta në politikat e kontrollit duan Ministria e Shëndetësisë, në përmjet qendrës e edukimit në vazhdim, ka bërë trajnimet me gjithë mjekët e familjes, personeli shëndetësor, dhe unë do të rekomandoja çdo duan pirës që motivohet që duhet të lëri duanin, do të kërkoj dhe do të gjej ndihmë dhe asistencë teknike pra mjekëve të familjes në çdo cep të Shqipërisë. Mbasi të gjithë janë të trajnuar në mënyrë në vazhdimësi se si mund të ndihmojmë duan pirësit për të lënë duanin dhe për dëmet e pirjes së duanit. Por problematika është e tillë që të lësh duanin është e vështirë. Nga këta 1.25 miliard që duan, që janë duan pirës, 60% e tyre duan të lënë duanin, që i vetë rreth 750 milion. Por nuk e lënë dot. Por këta 60%. Këta 750 milion, vetëm 44% nga këta hyjnë në procesin për të lënë duanin. Pra unë duhet të lënë duanin, por nuk hyjnë në proces, në proces që të... për të arritur për të lënë duanin. Dhe i bie që 300 milion vetëm nga 1.250 milion, vetëm 300 milion hyjnë në proces për të lënë duanin. Pastaj se sa e lënë, që shkojnë deri në fund? Atëherë përqindja shumë e ulët, nga 4 deri 7%, që i vete 12 milion deri 21 milion në vit. Ky është shqetësimi i Organizatës Botërore të Shëndetit për epidemin e duampirjes në nivel botëror. Dhe në Shqipëri, duke referuar për llogaritjet të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, vetëm 10.000 veta në vit arrin që të lënë duanin. Pra jemi në një shifër jo të konsiderueshme. Në këto rrethana është e nevojshme. 10.000 arrin që ta lënë duhanin, profesor? 10.000, 10.000, por këta 10.000, në basi farkohet dhe kthehen përsëri. Që të lësh duhanin, duhet të bësh që të kesh sukses vete 6 dhe në 7 për pjekje të procesit që ju hyni për lënë e duhanit. Duke logaritur 6 dhe në 7 për pjekje, i vete një periud kohore në qofë se unë hynë për pjekje për lënë duhanit sot, kjo do të vazhdoj disa muaj në qofë se unë nuk kam sukses. Dhe do t'i rikthehem përsëri kur të bëhem gati. Atëherë edhe kjo periudhë shkon 3-4 vite. Në këto 6-7 herë që ti duhet lësh duanin. Atëherë jemi para një alternative. Po flasim për grup moshat mbi 50 vjeç e lartë. 4 fishohen, janë 4 herë më shumë së mundjet kardiovaskulare, që theksuat ju, në këto grup mosha në një person që pi duan dhe në një person që nuk pi duan. Pra, unë që jam në moshën pi 50 vjeç, rezikojmë 4 herë më shumë nga një që nuk është duan pirës. Atëherë, ne po i themi lërë duanin, ky proces po zgjat shumë. Së mundja vazhdonë. E curia vazhdon. Du të logarisim që në 3 veta që janë duan pirës, që pinë duan me djegje, 2 do të goditen nga sëmundit që shkakton duan pirja, që shkojnë deri në vdekje, ose më mirë me sak për thënë mbasi nga 12-13 vite e jetë. Pra, duke patur parasysh që nuk po e lënë shumë duanin, ka arkoha që edhe mjekët e familjes, personeli shëndetësor, du të rekomandoj për të kaluar në produkte më pak të dëmshme. Deri në momentin që unë bindem, si duan pirës, që pi duan me djegje, ta le përfundimisht duanin. Pra, të kalosh në një produkt që merë vetëm nikotin, që nuk merë katranin dhe monoksidin e karbonit, duke lidhur tani... Që këto i përmban duhani me djegje, po? Djegja në temperaturën kur momenti thithet cigarja, shkon temperatura nga 850 dhe 1000 gradë Celsius. Nga 7.4, 70 nga këto janë me origin kancerogjene dhe duke u shpërbërë në këtë temperaturë të lartë, shpërbërë ato grimcat e imte që shkaktojnë kancerin. Dhe në 10 të sëmur me kancer të mushkrive, 9 janë duampirës.
Pra duke patur parasysh këto, ne nuk ka arru koha që duhet të rekomandojmë që të kalosh... Shifër shumë e lartë, në 10 të sëmur... 9 janë, 9 janë duan pirës. Do më thënë, kjo është studim pëtëror dhe në vandin tonë. Edhe shifrat që jepë, do më thënë, Shqipëria, do më thënë, bazë në organizatë pëtërorë. Pra, të gjitha këto, në nga bëjnë që duke bazuar në fakte, duke bazuar në fakte shkencore, ne du t'i rekomandojmë që t'kalon një produkt më pak të demshëm. Në 3 janar të këti viti, Britania e Madhe ka shpërdar 1 milion vejpe për duampirësit që t'kalon në produkte më pak të demshme. Dhe këto i pagoj... Që marrin vetëm nikotin. Nikotin. Këto i pagoj qeveria britanike. Qeveria britanike nuk është të shmendur. Të japi shpenzime tila për pirje duane, për vejpe. Por duke patur për asysh që ullje e së mundshmëris, ullje e vdekshmëris dhe kostua me pak që do kënë këta nesë në shtrime në përspitale. Në spitale. Kjo ose rasti Suedis, që kaloi në snusin Suedes, që ka patur recuri, dhe qeveria Suedese, para 15 ditësh, nuk e kujtoj datën eksakt, dhe më pas mbas një jave qeveria e Çekis, ndryshuan programin nga lënia duanit që kishin në plan të panë, të kalojnë në reduktim dëmje, produkte më pak të dëmshme, dhe pastaj të vazhdosh me lënia në duanit, kur duanpirësi është i përgatitur. Është një problem shumë i madh, du t'i shumë trim të pishë, duan, aqë më të e për duan me djegje, është shmenduri, por vetëm në... Të cilat kategorie kemi problemin më të shumët? Dhe sa shpenzojnë shqiptarët për duhanin? Në një moment, sepse po pres të dhenat që po dalin nga tani, nga studimi për populatën, dhe aty do t'jap të specifikuara, sa shpenzojmë, sa gjdo ganojt, sa duhet të gjdo ganoj, dhe sa shpenzojnë turistët për duan, që marin duan, që pin duan gjatë ata 10 milion turist, duke bërë për logaritje që shkonë rrethë afërsisht e kë 500 ton duan, sepse marin dhe paketa steka me vete që qojnë ndej duke patu prasysh që qmimi duanit është me lirë në krasime me vendet e bashkim të Europian. Por... Rritja qmimit të duanit, a do të reduktonte? Jo, këtu do them këte. Qmimi i duanit i krasuar në Shqipëri me vendet e bashkim të Europian, naturisht që ndryshon qmimi, por, paga ditore e një duanpirësi në Shqipëri për të bler duan, duke llogaritur mesatare në qmimit të cigareve, është 16% nga paga ditore. Pra, gjdo konsumator... 16% konsumatorët e shpenzojnë vetëm për duhan. Duke logaritur, bje fjalla për mesatare. Mesatare, pa. Ndërsa në bashkimin Europian, edhe pse janë çmimet andej nga 10 euro, 9 euro, paga... shpenzojnë nga paga mesatare vetëm 9%. Pra, ne kemi kosto më të madhe, duan pirësit shqiptarë në këtë drejtim. Pra 9% dhe 16%. Politika që ju fillot të bënit pyti për... Për çmimin e duhanit. Çmimin e duhanit. A do e reduktonte nëse do kishim një çmim të duhanit në treg më të lartë? Rekomandohet që të rriten akcizat në mënyrë graduale. Qeveria shqiptare i ka planin e rritjes akcizave të gjdo vitin në mënyrë graduale dhe në vitin 2025, me qëllim që mos të kryoj gropa dhe mos të kryoj problema gjepa në shqitjen e këture produkte në krasim e vendet shqinë, sepse duhet jetë e koordinuar me vendet e rajonit që mos kryoj gjepa të tregtisë palishme. Në rras e rritet 10% çmimi me pakic i cigareve, thotë Organizata Botërore e Shëndetësisë, ullet 4-5% nivellit duampirës në grupë moshat që janë e reja dhe njëkosisht në ata që janë grupet vulnerabël. Por, në vendin tonë, do të çudia tjetër.
ekziston tregtia e palishme në rrugë. Mm. Që ti mund të arritësh sa të duash. Por vazhdon tregtia e palishme. Vazhdojnë që edhe me duanin që mbillet, edhe me duanin që mbillet, domethënë ne prodhojmë rreth 2500 ton bim duani në vit. Aktualisht në Shqipëri? Po, në Shqipëri. 2500, 1100 tonësh që ne eksportojmë. Ndërsa pjesa tjetër konsumohet këtu. Ky konsum që konsumohet në vend, del me kosto 20 cigare dalin me 300 lek të vjetër. Po ta blesh atë duanin. Me kosto shumë herë më të lirë. Atëherë ti krijon, do të thënë, rritje çmimesh në produktet e tjera, për ndërsa ti krijon këtej dhe do të thënë xhepa të tillë që tregtia palishme do vazhdojnë të ekzistojnë nëse nuk kemi politika të mirë menaxhimi. Po, ne, do të thënë, akcizat e duanit në buxhetin e shtetit rrjeshtojnë të dytave, rrjeshtojnë të dytat mbas karburanteve. 280 po. Milion euro depozitohen nga akcizat e duanit çdo vit në Shqipëri në buxhetin e shtetit. Por duhet llogarisim që afro 120 milion euro janë kjo tregtia e palishme. Profesor, duhet të kemi pa tjetër në studio kur të dalin statistikat për grup moshat, e po ashtu edhe për se sa shpenzojnë saktësisht statistikat e reja të këtij viti. Faleminderit që ishit sot në studio dhe ju uroj një ditë të mbarë. Ju faleminderit dhe ju.